Shifrat e publikuara në raportin e kontrollit të lartë të shtetit për abuzime dhe humbje të vlerave financiare nga disa ministri dhe institucione shtetërore gjatë vitit 2000 janë konsideruar të pavërteta nga drejtuesit e doganave, tatimeve dhe nga disa deputet socialist antar të Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Në pranit të krye kontrollorit Mustafa Kërçuku, drejtori përgjithshëm i doganave Petri Dago, mohoi një pjesë të dhënave të këtij raporti. Plani të ardhurave i vitit 2000 kundrejt vitit 99 ka rritje vetëm 5.6%. Unë nuk e di ku janë gjetur këto shifra, unë jam në gjendje tani të u jap. Plani i vitit 99 ka qenë 42 miliard, është realizuar 36 miliard, kurse plani i vitit 2000 ka qenë 28 miliard dhe është realizuar 28 pik sa miliard. 22-shi me 28-ën nuk bëjnë 5.6%. Pikpamjet e ndryshme rreth përmbajtjes së raportit të kontrollit të shtetit shfaqen deputetët Shehi, Malaj, Çukaj e Bilani. Vetë Kërçuku këmbulli se shifrat për abuzime janë të vërteta. Lidhur me rekomandimet e komisionit mund të ketë diskutime, por shifrat janë shumë të besueshme edhe nuk kanë asnjë problem që të kenë dyshimin brenda. Janë të plota, të sakta, të qarta, të vërtetuara dhe të pranuara, të dalë nga kontrolli. Unë ju falenderoj për gjithë këto gjëra, nëse keni pyetje të tjera mund t'ju përgjigjemi. Edhe pse çdo vit kontrolli i lartë i shtetit denoncon vjedhje, abuzime, shumë pak të korruptuar kanë përfunduar në duart e prokurorisë për t'u ndëshkuar.